Nëse vazhdon, konsiderohet se nuk e pranon kryetari të ulu. Kryetari i trupit gjykues kërkon edhe një herë që të përgjigjet me po ose jo. Jo, jo. Dhe gjithashtu udhëzohet se nëse vazhdon me këtë mënyrë, kryetari i trupit gjykues do ta trajtojë si mos pranim të fajësisë. Jo, more, unë nuk Lutem. Unë nuk muj me përcjell. E pranon se jo. Që ti po don me fol. Unë të kallzoj në mënyrën teme, e pranoj ajo. Jo, ti në mënyrën tonë shkon tjetër kon e tregon. Ty ki për detyrë me thon po ose jo. Kom drejt me të kallzu çka mendoj unë për këtë rast. Edhe a e Kryetari i trupit gjykues ia tërheq vërejtjen për herë të fundit dhe e udhëzon. Vazhdimi i sjelljeve të tilla do të ketë pasoja përjashtimin nga seanca e shqyrtimit fillestar. Dhe shqyrtimi vazhdon edhe pa të. Kon e përjashton? Juve. Edhe çka mund me bo ma shumë se unë? Vazhdoj më tutje. Mirë dhe, çka mund me bo ma shumë? Me qenë se u përmend me zbatu ligjin. Provat montu me ju. Kam zbatu ligjin. Keni vazhdu që 6 muaj. Edhe nuk e keni problem. Avokat, nuk ta dhash fjalën, ulu. Po, veç po du që i akuzuari Frashër Krasniqi, na sot nuk jemi tu gjyku. I akuzuari Frashër Krasniqi nuk deklarohet lidhur me fajësinë dhe kryetari i trupit gjykues. Pafajësia jo për këtë rast është shumë e qartë. Do ta trajtoj si mos pranim. E kanë thonë alibi tona. Ato trajtohen më vonë. Vetë prokurori me kontradiktat e tij. Ato çështje trajtohen më vonë. A di pse jemi na fajtor? Ato jemi fajtor për shkak se në një vend ku kriminalët janë në pushtet e jo në burg. Kryetari i trupit gjykues që angazhohen urdhëron policinë që mban rendin që të largojnë nga seanca të akuzuarin Frashër Krasniqi. Largoni menjëherë nga salla. Normalisht im largoni nga salla. Besoj që kam drejt me fol para se të juve, para se të urdhëroj ju vendimin e juaj. Kryetari i trupit gjykues urdhëron policinë e Kosovës që të largohet menjëherë i akuzuari Frashër Krasniqi. Arriti mu deklaru që a e ka lënë as drejtën me fol, besoj që nuk ka nevojë me fol. Çfarë mendoj unë për këtë rast? Po jo. Ndërkohë që jeni tu na majt që 6 muaj me provat montume, ndërkohë që kanë vdek njerëz për të ka nevojë. Gjykata ka rend. Po e ki problem. Po ulesh për mos të qitë. Veç një sekond. Veç një gjë. Ju lutem shumë. Mund deklarohet që a ka kuptuar akuzën edhe a e pranon. Ne pranon fajësinë. Po për ndryshe lejonja ju me fol. Nuk e lejoj se nuk e lejon ligji. Jo, mundeni m'ja lënë disa minuta edhe në fund deklarohet që ka kuptuar edhe ajo.